Nehemias, kapitulli 13. Pa të ditu lexuan në prani të popullit libri i Mojsiut, dhe aty u gjetë shkruar që Amoniti dhe Moabiti nuk duhet të hynin kur në asamblene Perëndis, sepse nuk i kishin pritur me buke me ujbite Izraelit dhe kishin rekrutuar kundër tyre me para Balamin për t'i malkuar, por Perëndia ju në ndërroj malkimin në bekim. Sa e dëgjuan ligjin, ata nda nga Izraelit të njerëzit e huaj që ishin përzier me ta. Para kësaj, pritja Eliashib, që ishte caktuar në dhomat të shtëpisë së Perëndisë tonë dhe kishte lidhur krushtim me Tobiahun, ishte përgatitur për këtë një dhomë të madhe, ku vinin më parë ofertat, temjanin, përdorset, të dhjetat e grurit, të verës dhe të vajit, tër ato që me ligju përkisnin levitëve, këngëtarëve, deretarëve, si dhe ofertat e mbledhura për priftërinjt. Por gjatë kësaj kohe unë nuk isha në Jerusalem, sepse në vitin e 32 të Artaxerxit, mbretit të Babilonisë, isha kthyer pranë mbretit. Pas një farë kohe, mora leje nga mbreti dhe u ktheva në Jerusalem. Kështu pas të keqin që Eliashibi kishte bërë për të favorizuar Tobiahun, duke përgatitur për të një dhomë në oborret të shtëpisë së Perëndisë. Më erdhi shumë keq për këtë gjë dhe kështu hodha jashtë dhomës të rorë ndit shtëpiake që i përkisin Tobiahut. Pastaj urdhërova që të pastroheshin ato dhoma dhe të rivendoseshin përdorset të shtëpisë së Perëndisë, oferta dhe temjani. Pastaj mësova, gjithashtu, që racionet që u detyroheshin levitëve nuk ishin dhënë atyre dhe që levitët dhe këngëtarët që kryenin shërbimin kishin ikur secili në tokën e vet. Atëherë qortova gjyqtarët dhe u thash atyre se shtëpia e Perëndisë është braktisur, pastaj mblodha dhe i vura përsëri në funksionet e tyre. Të Riuda solli pastaj në magazinat të dhjetat e grurit, të mushtit dhe të vajit. Mbi qyrjen e magazinave ja besova priftit Shelemja, shkruesit Sadok dhe Pedajahut, një nga levitët. Si ndihmës të tyre, zgjodha Hananin, birin e Zakurit, birin Matanjahut, sepse këta konsideroheshin si njerëz besnik. Atyre u takonte detyra të bënin ndarjet midis vëllezërve të tyre. Për këtë më kujto mua, o Perëndia im, dhe mos i fshi veprat e mira që kam bërë për shtëpinë e Perëndisë tim dhe për ruajtjen e saj. Në ato ditë vura re në Jud, disa që shtrydhin rrushin ditën e Shabatit dhe mbartin thas gruri, duke ngarkuar mbi gomar, bashkë me verën, rrushin, fiqë dhe gjithfarë ngarkesat të tjera që sillin Jerusalem ditën e Shabatit. Dhe unë i qortova për shkak të ditës në të cilën shisin sendet ushqimore. Përveç kësaj, disa njerëz të Tiros që banonin në Jerusalem importonin peshë dhe lloj-lloj mallrash dhe u ashisin bijve të Judës ditën e Shabatit dhe në Jerusalem. Atëherë qortova parinë e Judës dhe i thash: "Ç'është kjo e keqe që kryeni duke përdhosur ditën e Shabatit? A nuk veprua një lloj etri tan? A nuk bëri Perëndia ynë të plakos mbi ne dhe mbi qytetin ton tër kjo fatkeqësi? Por ju po sillni një zemëri më të madh mbi Izraelin duke përdhosur Shabatin." Kështu, sapo portat e Jerusalemit filluan të jenë në terr, para se të fillonte Shabati, unë urdhërova që portat të ishin mbyllur dhe të mos hapeshin deri pas Shabatit. Vendosa madje disa shërbëtorë të mbyllin portat, me qëllim që asnjë ngarkesë të mos hynte në qytet gjatë ditës së Shabatit. Por tregtarët dhe shitësit të çdo lloj malli e kaluan natën jashtë Jerusalemit një ose dy herë. Atëherë unë i qortova dhe u thash: "Pse kaloni natën para mureve? Po ta bëni një herë tjetër, do të veproj kundër jush." Qysh për atij çasti ata nuk erdhën më ditën e Shabatit. Urdhërova gjithashtu levitët që të pastroheshin dhe të vinin të ruanin portat për të shenjtëruar ditën e Shabatit. Edhe për këtë më kujto mua, o Perëndia im, dhe ki mëshirë për mua sipas madhësisë dhe mëshurisate. Në ato ditë pash, gjithashtu, disa judej që ishin martuar me gratë Ashdodit, të Amonit dhe të Moabit, gjysma e bijve të tyre fliste gjuhën e Ashdodit dhe nuk dinte të fliste gjuhën judaike, por fliste vetëm gjuhën e këtij apo atij populli. Atëherë unë i qortova, i mallkova, rra disa prej tyre, u shkula flokët. Pastaj vura që të betohen në emër të Perëndisë se nuk do t'ia jepin bijat e veta bijve të tyre dhe nuk do të merrnin bijat e tyre për bijt e vet, as për vete. Dhe thash: "A nuk më katoi vallë Salomoni, mbreti i Izraelit, për këto gjëra?" Megjithatë, midis kaq kombeve nuk pati një mbret si ai. E donte Perëndia e tij dhe Perëndia kishte vendosur mbret mbi tër Izraelin. Por gratë e huaja e bën edhe atë të mëkatoj. A duhet pra të dëgjojnë për ju se kryeni këtë të keqe të madhe, se mëkatoni kundër Perëndisë tonë, duke martuar me gratë të huaja? Njëri nga bijtë e Joadas, birit e Eliashibit,
Kure priftit, ishte dhëndëri Sambalatit, Heronitit. Unë e përzura larg vetes. Mbaj mend ata, o Perëndia im, sepse ka ndodhur priftërin dhe beslidhjen e priftërisë dhe të levitëve. Kështu unë i pastrova nga çdo i huaj dhe caktova detyrat e priftërinve dhe të levitëve, secili në detyrën e vet. Dhe ashtë gjithashtu, dispozita lidhur me ofertën e druve në kohë të caktuara dhe lidhur me prodhimet e para. Më kujto, o Perëndia im, për të më bërë të mira.